Zëzua, kur e në fakt të bënim disa kërkime rrjet për jetën tuaj pra private dhe nuk është të gjedëm shumë informacion. Sot të donim të dinim pak si është zotë Krisni Colaku në jetën familjare, shëshërore, por jo vetë. Po unë jam njëri cili nuk kam patur, jo më thatë aktivitet politik në fakt është e vërtet, kur e me ndonë të anime u bën nga 33 vitë angazhim, që nga 80 ori në 90-es. Po në jetën e profesionale o private, nuk është se kam patur shumë oscilacione. Profesioni më statik që unë jam marrë në jetë, ka qenë profesor në universitet, që mba studime, fillova pedagog në universitet i ri, dhe më te pësëne. Pa tjetër kam patur një eksperiencë shumë të rëndësishme diplomatike në vitet 2006 dhe 2011, si zëndës ambasadori Shqipërisë në Washington, pas ta i në ministri të jashme, si zëndës minister. Po tu është rreth i imi misive për te politikës, është një rreth që kanë detur besnik dhe i palëvizshëm që kur kam qenë në vit të parë të shkollë të mesme. Kemi po atë grupë shokësh, miqë, në shkollë, në fakultet, pastaj në punë, në universitet, dhe përgjithsisht përpiqemi ta ruajmë dhe kemi ruajtur një marrëdhënie. Mendoj nuk është se shkretë e zakonshme, sepse nuk gjen përgjithsisht miqësi që kanë në një kohë kaq të gjatë janë mbajtur me njerëz. Jam lindur, rritur në Tiranë me ato vështirësitë, emocionet, problematikat. Unë bi pjesë një gjenerate e cila rallë gjeneratave mendoj që u takon të përjetojnë dy gjendje ekstreme. Kur u shëmbë regjimi, kam qenë 19 vjeç, pra një pjesë jetës e kisha bërë në pjesë. Edhe sidomos përjetuam atë kalimin që absolutisht ishte dramatik, nga një sistem në një sistem tjetër. Patjetër kjo solli shumë lëvizje në të gjithë individët, edhe u desh të largohemi vetëm për studime në Itali, një gjysmë emigranti, një gjysmë studenti, në ato kohë as nuk mendoj që mund të kishim mbështetje financiare nga familje, të trurojë të punonim çton diel në një kamarier, në një pizzajola, për të mbuluar studimet e ditëve të tjera të javës. Pra, besoj si gjithë ai brezi i viteve 90, unë përballa me këto fenomene. Në jetën, në familjen e ngushtë, patjetër kam një familje të ngushtë, për shorten, djali 14 vjeç. Motrën, nëna që në la para pak kohësh. Jetë normal dhe një njeriu normal. Sa të lidh me Dibrën ty? Unë jam me origjinë nga origjina e familjes time, nga babai. Në zonë e Dibrës. Është nga mati. Aha, okay. Nga Klosi. Një origjinë, unë jam lindur në Tiranë, por origjina e babait, familjes është atje. Atje kemi akoma. Kemi familjen e babait atje. Shpite vjetra, të gjyshërve, gjimnazia të qyteti mban emrin e babait tim, pra një njeri që është, po, gjimnazi i Klosit, që është gjimnazi Shaban Çollaku, që është babai. Ai nuk jeton më, dhe ju nda shumë herët nga jeta, nga vitin 93. Por kjo ka qenë gjithmonë një lidhje e brëndshme me zonën. Pas ke peshë atëherë, për të shpresoj po. Nga ana familjare. Shpresoj po. Pas ke një lloj peshe për të mbajtur. Është një emër i madh. Është një emër, është një tash s'm takon mua atë madh, por po, është vërtet është një emër që respektohet gjithsesi. Po tani domethënë të bashë emër në një gjimnazi, domethënë duhet të jesh dikush me patjetër. Po. Edhe mendoj që ka qenë ço babai im, po familja ka respekt, ka një lidhje caktuar, prapë e gjëre madhe në kuptimin e. Dhe unë me thënë të drejten, ka qenë ndikimi babait, i cili edhe pse të lindur rritur në Tirane, kur nuk na linte që të silleshim si ato fëmijë të përgdhelur të Tiranës. Si përmonë, kujdesi që të pak të njëra, po dy herë në vit, në shkonim në qonte, në fshat, në klos, në zonë, dhe të shiko, ju jenë në Tiranë, mua dhe motër ishte në dorë. Por keni parasysh, këto janë rënjët tonë, kjo është shtëpia e gjyshit, tregon do historinë e kullës, ndër historinë e gjyshërve, ato historirat e veriut. Dhe gjithmonë ai është kujdesur që ne ta kishim të koshiencën, që shikoj, mos u sillni si snob Tiranët të qytetit, por ju e keni një rënjë këtu dhe kur shkoni atje, pavarësisht ata ishin shumë të varfër, në ato kohë ishte një tmerr, një llafari, varfëria në atko. Po ti realisht nuk e kuptoj varfërin pa i shkelur të zona. Unë dua ta them këtë gjë, unë kujtoj vogël isha kur shkonin në Bajn, blinim nga Tirana, që shkojmë ato autobus deri në gjysmë rrugës, pastaj nëpër kamion, as s'kishte as linja, blinim buk, ato bukët e 50 që kanë qenë bugruri, dhe babai mbushte një çanta të mëdha me buk, 3-4 buk. Thoshë ku çan këto? I çojmë në fshat e njerëzit. Sepse ata atje në kooperativ
se ishte kooperativ. Ju e kishin marr tokat, ju e kishin marr gjitha. As dhe buka e grurit konsiderohej si një dhuratë, si sikur të çosh një çokoladë sot ku diun. U çonin buk gruri sepse detyroheshin të jetonin në buk misri, një buk misri që gjysma ishte gurë zhavor. Imagjinoni kjo ka qenë me vite të tëra atje. Dhe këtë kujdese majmundun që më baj shkonte dhe u çonte buk gruri, sepse nuk kishin asnjë lloj mundësie të siguronin tjetër. Ajo ishte dimensioni realisht i varfrisë në ato kohë. Por megjithatë, ju thash që babai nuk na lejoi kurrë që të rriteshim me këtë snobizmin e djemve, e fëmijëve të rritur në qytet. Jo, ju jeni këtu, na detyron të shkonim me gjithë respekt. Gati ndonjëherë na thoshë, shikoj, keni kujdes kur shkonim, mos ju jepni shumë mend se ata janë të varfër, janë shumë më zgjuar se ju.